biologu i kërkimit dhe specialist në fushën e arinjve Sean Farley nga Departamenti i Peshqve dhe Lojrave në Alask, ka thënë se arinjt qëndrojnë në gjendje të fjetur gjatë dimrit, por nuk flenë gjatë gjithë kohës. Si pas ti, gjendja e fjetur e një ariu në nënkupton se ata nuk ka nevoj të hanë ose të pinë dhe rallë urinojnë. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Eksperti thot se ekziston një presion i fort evolucionar që arin të qëndrojnë në strofkat e tyre gjatë dimrit, edhe nëse kam pak ose as pak ushqim në dispozicion. Por arin të largohen nga strofullat e tyre me raste, veçanërisht kur strofulla e tyre përmbytet ose dëmtohet rënd. Farley thot se moti luan gjithashtu rol në ato. Në pjesët më të ftohta veriore të Alaskës, arinjt qëndrojnë në gjendje të fjetur rreth 7 muaj të vitit. Arinjt në rajonet më të ngrohta bregdetare të shtetit bien në gjendje të fjetur për rreth 2 deri në 5 muaj.